Mirë në mashikues të ndëruar të emisionit Zana dhe të të shtatë. Sonte do të diskutojmë një temë që ndoshtë asë njëherë nuk është diskutuar në media tona. Është një temë kogja e diskutuar në përëndim, një hapsirë, ku përdalim nga shëqëria jonë, liria dhe të tretat e grave janë të mirëqena. Pra sonte do të flasim rrëdhë gjinis dhe sportit. Më saktësisht nëse duhet apo jo të bashkohen sportet e grave dhe të burrave. Sport është e vetë me fush, ku në mënyrë të zelshme rruhet segregimi gjinor. Ashtu si çdo segregim tjetër, burrat janë të pozicionuar në qendër të sportit, ndërsa periferia u takon grave. Burrat në sport janë më profesional. Natyrisht, ata janë më të paguar, më të famshëm dhe më të kërkuar. Duhet të theksojmë se kjo ndodhë për shkak se në sportin e burrave investohet më shumë. Burrat që në veçli, nxiten të merren me sport. Diskriminimi gjinor në sport ka një histori të gjatë. Përderisa burrat themeluan asociacione sportive dhe u profilizuan veten si profesionist, gratë u ndëshkuan me përjashtim nga sporti. Për shembull, në Angli deri në vitin 1970 ka qenë ndaluar në mënyrë zyrtare që gratë të luajnë futboll në mënyrë profesionale. Përderisa burrat ndërtohen në karrierën e tyre profesionale, që nxiste investime, famë e shumë para, gratë duhet të luftonin kundër përjashtimet dhe diskriminimet në futboll. Përveç ndalimit, gratë rallë herë janë vlerësuar e çmuar në sport. Viti 2002 shënon herën e parë kur një grua çmohet dhe futet në Muzeun Kombëtar të Futbollit në Britani të Madhe, vend që njihet themelues i futbollit modern. Sidoqoftë, për efektet e mira shëndetësore që sporti ka për trupin e njerëzit, flet se cila disiplinë shkencore. Dhe kjo ndoshta është arsyeja pse gratë dhe vajzat përjashtohen nga aktivitetet fizike dhe sportive. Ne kemi parë se si patriarkalizmi e projekton që cilësitë e trupit të grave të jenë inerte dhe pasive. Si dhe veshjet, duhet t'ja kufizojnë sa më shumë lëvizjet grave, kështu që ajo të jetë sa më e pafuqishme fizikisht. Por është e kundërta tek burrat. Ata duhet të përshtatin trupin e tyre me funksionet e gjalla si forca dhe shkatësia. Trupi burrave trajtohet si instrument beteje dhe për ta sunduar natyren. Dhe kjo është arsyeja pse djemt inkurajohen që të merren me aktivitete sportive, ndërsa vajzat dekurajohen për të përfshirë në sport. Kërkesa që sporti grave duhet të jetë i veçantë dhe rrjedhimisht të investohet më pak në të, nuk ka të bëjë siç shumë sekses duan ta paraqesin me superioritetin e pretenduar fizik të burrave, por që vajzat të dekurajohen që të merren me aktivitete fizike dhe shumë më lehtë që të zotrohen nga burrat. Për mendimin tim, segregimi gjinor në sport duhet të rishikohet, sidomos pasi që tash sikur më parë rolet dhe identiteti gjinor po sfidohen fuqishëm. Dhe për ta diskutuar këtë temë, e cila edhe një herë po e them, asnjëherë nuk ka qenë e hapur në vendin ton, se a duhet të ketë përfshirje të grave dhe të burrave në sportet e njëjta, a duhet të eliminohen këto dallime gjinore, a duhen të bashkohen sportet e grave dhe të burrave, në studio me mua sonte është Kaltrina Daka, psikologë dhe trajnere fitnesi. Përshëndetje Kaltrina dhe mirë se erdhe. Faleminderit, përshëndetje. Është privilegj me qenë në emisionin tonë. Pëndina shumë mirë. Shpresojmë që kam nashku debati shumë mirë. Kemë me folë shumë tema në shta që janë halat të ndishme, halat pa foluna, në shta edhe halat pa bome. Mjë mirë që sot këtu me neve. Faleminderit. Rita Behadini, mirë se erdhe Rita. Paulinu She, përshëndetje Paulina, mirë se erdhe, si dhe Shëngyll Ismaili. Para se me nisë me emisionin, Paulina sot ndau një postim në Facebook, në rjetin e saj social të Facebookut, dhe të regoj se në 2020-ën, unë i kësha pas shkru një status, i kam thonë Paulina me ta heket në bjemrit më agjiri sa mirë përdukësh. Kështë që mi të regu gjithve që kemi një debat më shumë se 4 vjetë, sepse kjo insistan me majtë në bjemrit në saj. Dhe për 4 vjetë, kur zos ka ndryshumë, vazhdoj me imbajtë në bjemrit. Shumë kërë që s'ka ndryshumë. Kjo pak sa për relax në njësë emisionet. Kaltrina, ashtu si që përmenda unë dhe në hyrje, kemi një ndarje gjinore në sporte. Dhe gjithmonë, arsyetimi i krejt kësaj është sepse gratë janë më të pafta fizikisht. Nuk mund që të përfshihen, nuk mund që të jenë të barabarta me burrat, shkaku i paftësisë së tyre fizike. Sa qëndron kjo? Sepse ju jeni edhe psikologe, edhe trajnere, dhe ta qarojmë pak, ta qarësojmë këtë pozicionin e grave sa i përket aktivitetet fizike dhe fuqisë së tyre fizike. Shiko, do të marr një shembull shumë konkret, edhe që është gjithë përfshirës.
përderi sa unë edhe një mashkull nuk jemi të njajtë, nuk kemi nevoj asë me konkurun këtë aspekt, sepse mjafton që unë e di fuqin teme, përderi sa ma ka dhonë edhe kryusi, do të të më ka bo mu kryusi me kryu diqka si njeri ju. Do të të atë forcë, ato dhimta, ajo forcë fizike, ju ka dhonë edhe grus, për shkak që e ka ditë specifikisht që ajo munët. Kështu që nuk e di që i bje më pikresht. Se çdo forcë tjetër. Do me thonë, përgjithja kemi qenë të gjitha ne. Kështu që pse duhet me marë nështa si paralelizim të dy gjinive cili është ma i fort, kur këtë forcina ka dhonë vetë natyra. Që e mund këtë tjera. Pikresht. Do me thonë, po kryojmë njerës, jemi të barabar dikur me Zotin. Kështu që gratë janë shumë të fëqishme se sa burat, shumë mirë që e dhe që ta e kështu. Kështu që e barazojmë atë lindjen tonë me gripin e burave, sepse na nuk e bojmë dertë kohën ku shkojmë e lindë dhe ata prej një gripi shtrihen krejtë muetë. Nuk është shtrihen që për me ju për më shtriko, ju e shvëzojnë si rast. Por është kështë koja që ngrien di paralele. Kër një grua shkon me lindë dhe këthehet pastaj si kur s'ka ndodhë kur zhuo dhe i rikëthehet jetës dhe kër një bure përjeton një grip, sa shumë situata në një fërë. Po, e qatë ju qëndronë fuqia. Forca fizike nuk lidhet me biologjin, unë e thamë kështu dhe pëse nuk lidhet me biologjin, por ajo ka të bëj me ndikohet nga ushtrimet, ndikohet nga aktivitetet të cilat i ndërmen njëri ju. Sëpse, pëse nuk lidhet vetëm me biologjin? Është të që shumë bura e më shumë të dobet fizikesht të sa shumë bura të tjerë, ose mund tjenë me të dobet sa disa gra që ushtrojnë. Dhe kjo të regon që nuk lidhet fuqia me biologjin dhe fizikun e dikujt, po lidhet se sa ushtrojnë. Dhe që është arsyeja që gra të eliminohen sa ma shumë nga ushtrimet fizike? Sa ma shumë bëhet tabu për to, nuk është e rëndësishme për to, nuk është zxedhje për to, nuk i lejojnë ashtë të me statistika, ne nuk jemi të njajtë. Mashkujt e posidojnë hormonin e testosteronit, që na e kemi ma shumë të estrogenit. Mirë po, në këtë kategori, dy gjinive, nuk menoj që ka ndarje gjinore sa i përket për shambull aktivitetit fizik. Sepse, muj me krahasu vetën me shëngyllin për shambull. Ushtrimet, që i bëjo në aktivitetin fizik që e kam trupin aktiv, automatikisht vetë forca muskulare është ma e madhe se sa e shëngyllit nëse nuk ushtran. Do me thonë, nuk ka një njësi matëse që mundet me thonë që une edhe një mashkull jemi njajt, apo une edhe ti jemi të njajt. Këtu, absolut nuk ka ndarje. Do me thonë, është thjesht punë. është thjesht punë. është punë fizike, me të cilën ndërton, ose nuk ndërton. Mirë po, që duhet me cekë, që ata e ka një përparësi në ndërtimin e muskujve. Mirë po, sa i përket qëndrueshmëria të grat është shumë ma e madhe. Për shkak se muskujt në aktivitet fizik, ato kanë edhe dhimta. Njajtën ko, të qëndrueshmëria e femrës, kër vjen moshkullin me qenë i qëndrushëm, atëherë aty veç bjen kjo pjesa e testosteronit edhe apet del që femna në një aspekt është pak më nalë se sa moshkullin. Pra, një grua fizikë është më nalë se burit, sepse qëndrushmëria muskujve të një grua është shumë e madhe se sa të burat. Qëndrushmëria psikologike, dhe më thonë qëndrushmëria në dhimbje, qëndrushmëria në aktivitet. Për shambull, nëse ti i bën 3 ushtrime, femra mundet mi bo 5. Po, masën muskulore, mashkullë e ka gjithmonë matë naltë, përshka këtë fizikut biologjik që nga ka dhonë natyra, përshka këtë anatomisë që e kanë. Po, gratë janë më të dërushme. Janë më të dërushme, janë shumë më të dërushme. Por që i bjen që asë një gru nuk mundet më përjashtu për jasë një sporti. Që kjo është të rëndësishme me ucejka? Mundësin e ka se cila edhe... Panvarsisht sportit. Panvarsisht sportit. Edhe sot kanë ndryshu gjanat, nuk janë mu sportet e ndame për femra edhe për mashkuj, sportet janë për se cilën gjini. Mirë po, pse na nuk i zgjedhim, me shku atyre kjo është një burim krejt tjetër që vjen shumë ma po, që vjen buron prej familjeve, prej fëminis ton, prej shoqnis ton, prej shkollimit ton, prej stigmatizimit, prej mentalitetit, kështu që nuk është e letë me qenë sportista, nuk është e letë sepse qmimin kime pas të madhë, kime pas nufka të ndryshme, kime pas po dukësht si djallë, po dukësht si burë. Qashtu njëtë, në shkuj që mirën me balet, për ndryshe janë shumë burizon. Pikrisht. Sepse ato parashie që t'jenë... Që vetëm për femra. Që është profesion vetëm i femra. Për gruat dhe mështë jenë për burat. Kjo bët ajo ndarja. Rita,
A me ndonë se gratë mund të konkurojnë me burrat në sportet e njashme, si futbol, basketbol, not, tenis, e njashme. A me ndonë që duhet ketë një ndarje, të vazhdo të ketë një ndarje. Sporti është i vetëmi vend ku ende është kjo ndarja gjinore, që nuk është të i kalu asë në vendet përrendimore. A me ndonë që duhet vazhdojmë që ta kemi këndarje, apo do të mund të konkurojnë gratë dhe burrat brenda një sporti në fushat e njashme, të bashkohen pra. Nëse bazohem në teoritë feministe dhe në atë që ne promovojmë gjatë gjithë kohës, është që profesionet nuk kanë gjini. Dhe çdo grua ose burr mund të zgjedhë çfarë do lloj profesioni, sepse nuk zgjidhet, do me thonë, atë që thash, profesionet nuk kanë gjini. Nëse ndalemi të ajo çfarë mendoj unë mendoj që sportet, në momentet kur janë dizajnuar si sporte, janë dizajnuar për burrat. Dhe nuk ka pse gratë të luftojnë, të mbërin, të konkurojnë në sporte burrash. Mendoj që gratë kanë aftësitë e tyre dhe ne jemi të ndryshëm, si që një burrat dhe gratë fizikisht janë të ndryshëm, nuk janë njësoj, në aspektet të ndryshme. Ja, një është pjesa e shtatzanisë, ne mund të lindim, ata s'mund të lindin. Edhe në shumë aspektet e tjera mendoj që jemi të ndryshëm. Por kjo nuk bën më të dobët, Rita? Kjo nuk të bën, nuk thash që të bën më të dobët. Thjesht mendoj që ne mund të konkurojmë në sportet të cilat ju përshtaten nevojave tona. S'ka pse të luftojmë të mbrim burrat në sportet të cilat ata kanë dizajnuar për vete. Po pse nuk i përshtatet nevojave futbolli, nevojave të grave? Nuk them, unë mendoj që jemi të ndryshëm në aspektin biologjik, fizik. Unë mendoj që në aspektin intelektual, në qofse e diskutojmë, po, nuk ka dallime, nuk ka. Në aspektin fizik, unë personalisht, mendoj që ka dallime në mënyrën se si ne jemi të krijuar. Nuk them që është e pamundur, sepse nuk jam eksperte në këtë sferë, mirë po është mendimi im personal. Rita, nuk mendon që kjo ndarja bëhet për shkak se një djalë në moshën 4 vjeçare, 3 vjeçare, 4, ata gjithmonë orientohen drejt sportit, dhe vajzat orientohen drejt kukullave, drejt punëve të shtëpisë, dhe sigurisht e fiziku nuk do të zhvillohet njëjtë. Nuk motivohen, nuk zhvillohen, nuk shtyhen. Po, nëse një tenisere ushtron njëjtë, ashtu si që ushtron një tenisat, sepse në fakt ajo që thash për sportin, që garojnë në format të ndryshme, tenisi ka filluar që si përzi. Kam parë edhe gara që janë një vajzë me një djalë dhe janë përzi, dhe bindu që shumë dalim në vajzat, gratë, të cilat fitojnë për ball tenisarëve burra. Tenisi është një prej sporteve që tregon që mund të ketë sporte të përzierë, të përbashkëta dhe mund të funksionojë. Tenisi është një prej sporteve ku përfaqësimi i grave është më i lartë. Përndryshe, statistikisht 22% më pak gra ka të përfshira në sport se sa burra. Kjo është një përqindje goxha e madhe nëse e merr ta shohësh si tërësi. Mendoj që lexova një gjë shumë interesante në fakt që sporti në të cilin dominojnë gratë është not i sinkronizuar, që as nuk e dija se ekziston, ishte një sport olimpik në bazë të të cilit, ose të paktën nga ajo që unë lexova, gratë janë dominante, janë shumë të mira në të, që ka një farë lloj përzierje gjimnastikës, notit, edhe disa elementeve të tjera sportive. Mendoj që gratë kanë gjetur mënyra për të përfshirë në sport, duke pasur parasysh që kanë qenë të përjashtuara plotësisht nga sporti në një periudhë të saktuar. Por Rita, nëse sheh industrinë e futbollit, e cila është një prej industrive më të paguara dhe prej sporteve të ngjashme, ata e kanë krijuar në bazë të nevojave dhe kërkesave të veta. Por është faktike, është prezente, është të jetë imponuese në secilin shtëpi, po desh apo nuk desh ti kemi pa futboll aty, desh apo nuk desh kemi pa organizime nëpër qytet, nëpër vende të ndryshme dhe ti patjetër që kemi u imponu dhe me pa dhe kemi më u gjend me saj. Pse të heqin dorë gratë nga një konkurrim i tillë, nga gjëra të tilla për të vazhduar dhe për të keqen në konkurrim edhe për ta marrë edhe hapësirën publike të. Se kjo më ka kalu është traditë mia veçore, shumë veçore, që mashkujt luajn futboll, femrat shkojnë balet. Sepse na, që shi kemi vajzat e vogla, si të bohen me hecë, si bojnë 2-3 vjetë, pa dëshirën do shtatë vajzës, ne i qojmë vetë në balet. Do me thonë, ne vetë nanat ja u japim drejtimin. Edhe o shumë problem ku një fëmi fillon me shku në balet, mas 2-3 viteve me ndru dëshirën për një sport, do shta pak më të fështirë se baleti. Dhe vetë na print i drejtojmë fëmitë. Po, sepse ja krijon një mendësi, ja krijon një mendësi. Ja krijon ti asaj një mendësi, pastaj ka shumë probleme kalu në futboll. I rrisim ndryshe, ne djemë dhe vajzat i rrisim ndryshe. Nuk mendoj zana që duhet të tërhiqen gratë në asnjë moment.
Thjesht jam skeptike, a duhet të përzihen ose nuk duhet të përzihen. Unë njoh sportiste, futbolliste shumë të suksesshme, vajza edhe në rajonet tona. Nuk motivohen fatkeqësisht, kanë shumë sfida, nuk investohet e the në fillim. Nuk investohet për sportistet gra, si investohet për sportistet burra. Sportistet burra. Është interesant me i marrë mi pa, Kosova ka shumë vajza të cilat kanë thyrë rekorde evropiane dhe botërore. Edhe kanë marrë medalje të ndryshme, për shkak një kemi nuk po përmendim Majlin Denoren, ato sepse e kemi shumë të famshme, po përmendim Luiza Gegën, e cila në vrap ka marrë vendin e parë, është nga Shqipëria dhe shumë promovohen djemt e ndoshta kombëtarëve, të cilët janë ose djemt të cilët luajnë në ekipe të ndryshme të futbollit dhe të cilët ndoshta as nuk e provacionin as Kosovën as Shqipërinë dhe nuk janë më të mirët në sportin e tyre, janë të tremitët në sportin e tyre, do të thonë atë drejtimin që ata luajnë dhe shumë promovohen ata si sa Luiza Gega. Tashë njerëz që përmendin Norën këtu sepse ne me zonë në farë mënyrë e kemi shtirë dhe kemi bëjë ambë këtu. Dhe gjithmonë promovohen më shumë djemë. Pavarësisht që janë ndoshta shumë të dopt në krahasim me vajzat të cilat konkurojnë në sportet të cilat ato janë të konkurru dhe janë fituse. Kanë medalje të arta, marrin vendet e para, po janë shumë të lëna ana se sa djemë. Ne nuk mund ta mohojmë faktin që ka diskriminim në sport. Zana, ajo është një gjë e ditur, do me thënë që ka diskriminim gjinor në sport, ajo dihet. Investitorët janë burra. Ata që u thiqin kompanitë janë burra, numri i grave që kanë biznese shumë i vogël në krahasim me burrat. Kjo është një zinxhir që lidhet njëra pas tjetrës dhe pastaj ata investitorët që duhet nesër të investojnë te gratë, nuk e kanë shumë të qartë konceptin. Ata vetë mendojnë që vajzat nuk duhet të përfshihen në sport. Kështu që investojnë më pak tek sportet e vajzave. Ta dëgjojmë pa ulur. Kjo është, okay, vazhdo. Po. Unë po mendoj që sot në statistika kur e pash, hina pakës me search pak më gjatë. I vetmi shtet ku federata, do me thonë, krejt përfaqësuesht i ka mashkuj, është Kosova. Do të thotë, po përkrahi mendimin, sepse ata nuk e kanë një kënd vështrim prej një gruas, do me thonë, nuk dijnë qysh menon një grua për me marrë vendime të më të tutjeshme. Te na, nuk është problemi veç të femra që nuk i promovojmë, është problem i përgjithshëm, sepse nuk i promovojnë as mashkuj, te na i promovojnë medaljet në fund. Mirë po, nëse flasim për promovimin, ajde për marim shambull Majlinda Kelmendin, sot e ka medaljen, mirë po ajo nuk o promovu 15 vjetë për para, na nuk e njohim procesin e saj. Na e njohim vetëm rezultatin. Vetëm rezultatin, do me thonë, na e qmojim vetëm rezultatin. Vetëm rezultatin e qmojim. Vetëm në atë moment, do me thonë, ne e shuajim një person të suksesshëm, si Majlinda. Por Majlinda si talente... Por me gjithat nuk i ipet në një pozit, atë që rëndësishme sa vazhdojnë të ipet djave që merë me futbol ose basketbol ose të njashme. Shumë të famshën jam ndjem se cilës ekip të futbolit, ose thashtë në njerë për komtarët, se futbolit, që dhe futbolit, është një futbolit, ma të shikume, edhe është ma i pagume, e kemi një vajtë të sëri, e cila Aslani kam bjemërën. Kosovare Aslani. Kosovare Aslani është futboliste, ajo është një prej, bleka marë titull topin e artë prej sportit, prej futbolit në pjesën e grave. Dhe ajo nuk promovohet si që promovohen këta tjertë, shëngyllë. Pra kemi edhe një qasin ne që të gjitha sportet ju përkasin burave, dhe gratë mjerën me gjana tjera. Paulina, po të ashtërën në kështu pyjtën e pastaj të vazhdo me gjitha to qëka i kënë të avullin. A mund që gratë dhe burat të përshirë në sportet e njëjta? Të karojmë në sportet e njëjta? Po du me e njësë me atë që sonte du me jam marë epitetin shëngyllit të që i nërit panelistja nga kryeqyteti, sëpse sonte jam unë panelistja nga kryeqyteti, sëpse vinë nga kryeqyteti sportit të Kosovës. Shë që, këto, vishë ma duar trukit një dhe ma prënoni. Majlinda Kelmendin, Nora Gjakova, Distria Krasnishi, Flaka Hoxha, Erza Muminovic, Lorjana Kuka, Laura Fazleu, e tjere tjerë janë vetëm disa prej emrave që në fushën e gjudës kanë arritur sukseset për të cilat edhe biseduat edhe vetëm se jemi të informuar. Por gjithashtu është Gresa Bakroqi nga Peja që ka arritur sukseset në mbar botës si atlete. Mandeja Dea Kulçaku, Dorina Mema që kanë qenë dhe vazhdo me qenë skjatore shumë të mira. Që ka para moshës, pa e pa 18 vjetë, ka prej këtë 7 muajat më të nalëta në botë, edhe e ka qeni 5. Edhe emrin, dhe sot kënë të më kujtojtë emri saj, është një vajtë pa e pa 18 vjetë me babën e saj,
kanë prek të 7 muajat më të nëjësa të botës. Brika Nikshi, po. Kështu që ajo është shumë e rëndësishme, kjo të regon edhe për vetëm jafton më pas mendësin edhe një teknisja evitusi dhe të guximit dhe në fakt vetëm ta përfundoj edhe për mos ju mbet bësh pak burrave nga PEA. Vitin e kaluar ekipet prej PEA është pollu kampione në 3 nga 4 sportet kryesore në vend: basketboll, handboll, voleboll. Pra, Paulina Vasavendos me Ala Dupen. Ngarse tu pse është kryeqytet e sportit, kështu që njerëzit ta kuptojnë saktë pse po e them këtë. Po në anën tjetër po duam u kthy pjesa e të qenurit gruave, të qenurit të suksesshme në sport, dhe unë mendoj që kemi jashtëzakonisht shembuj shumë të mirë për me u asërvu vajzave tona të cilat duan me u marrë me sport, edhe mendoj që kjo ka njës prej Majlinda Kelmendit, e cila qysh moshën 8 vjeqare ka njës me u marrë me sport, e në kun kur Majlinda ka njës me u marrë me judo, unë vi prej pjesë dhe ju garantoj që shumica njërzve të cilat e kanë dëgju që ajo po merët me judo. Duhen të gjitha vajzat të merren në sport, sepse për djemt është të gjithë duhen të merren në sport. Një djalë, si ti bën 2 vjet ja gjujn topin, ja gjujn kerrën. Jo, domosdoshmërisht. Ndoshta unë nuk dua të merrem me sport, dua të jetoj një jetë të shëndetshme dhe të mëdhenj. Un po flas për mendsinë se si shihet. A ndoshta djemt tungdojnë, po djemve të gjithë ju i pyet ajo mundësia, nuk do të bëj djalë. Edhe ju imponohet. Unë nuk ka djalë që unë s'kam pa. Që nuk ja dhojnë topin me lusë bërë. Po shumë kërë, se ka pasë qindra vajza, të cilat kur nuk shtyhen që të merë me aktivitet. Me ja impunu futbolin nëse diska qeter. Mirë, për dhe njajta është dhunë kur një vajzë fillon me lujtë me top, ja hekin topin. Sakt, edhe kjo që është dhunë. Edhe ja japin. Edhe ja japin, po. Dhe shka po them unë është që në momentin kur Majlinda Kalmendi ka nisë me punën e saj, edhe me përkushtimin e madhe dhe të drejton kukës që nuk duhet me haru, për shkak se Majlinda i ka pas vetë 8 vjetë kur ja ka nisë me ushtru, ju garantoj që pjesa më e madhe njerëzve të cilët e kanë dëgju, se po merret me gjudo e kanë para gjuku. Nuk është suksesi Majlindës falë drejtonit. Është respekt për drejtonit. Puro falë punës. Po thuj që një vajzë, vetëm se ka pas një butë trajnat, ka rritë atë. Jo, unë me ndoj kështo. Unë me sa e di. Vetëm falë, vetëm falë. Kemi shindra vajza, kemi shindra. Dëshira dhe përkushtim. Ka qenë një 8 vjeqare. Ka qenë një 8 vjeqare edhe ka qenë një trajner i vendosur, i respektuar që i ka ndihmuar. Çka zbulu brenda shtëpisë Majlinde. Kemi një vajzë e cila ka pas interes, ka pas vullnet, ka qenë e shtyrë për me shkuar në botë gjëra. Po kjo tregon, vetë kjo tregon që një mundësi e duhur, një vajzë, të gjitha vajzat janë të afta në po shumë mirë, shumë mirë, atëherë vetë na nuk mësaqesim, mësaqesim na pikën vetëm pse e ka pas një burr afër. Jo, sepse ka pas, sepse ka pas një rinë e duhur. Hajde tregon për cilë qytet tjetër, një mund të vim edhe për atë Xhakovën. Po mirë, do të kemi edhe për atë Xhakovën. Se kush tjetër për cilë qytet tjetër ka arritur gjithu me arritur diçka? Nëse ne, nëse ne sjellim, nëse ne sjellim për aftësi fizike të vajzave dhe të kthehemi, themi se e ka pas një burr afër të duhur, atë ne po fillojmë ta bëjmë ndalin gjinore. Unë nuk e kisha ndonjë kështu e ka një grua se një burr afër vetës. Në rastin e Majlindës, po, sepse e ka pasur në krah drejton kukën. Majlinda është specifik, unë zot flisë anë në vitin e Majlinda ka pas vullnetin e saj. Sigurisht që e ka pas, po kur e ka nisë ka qenë edhe vendosmërinë e saj, sepse as pasën drejton kuka, mu bë bashk, nuk mund të më shpjegoj. Unë po mendoj që mirë, çfarë vetë tregoj diçka nga Ura Fazleu, prej Mitrovicës ka shkuar në Pej, pse? Për me pas një trajner që drejton kuka sepse nuk e ka shpjeguar. Atëre po ju dashur. Unë po them që unë nuk po mendoj që është të Majlindës si dhe për krahjen e Majlindës që e ka pas. Sigurisht, nuk është me rëndësi kush e ka për krah. Çfarë gjinie? A është gjini maskullore, a është femërore? Nuk ka nevojë trajneri. Mirë po ju drejtoni. Është trajneri, ka shumë me qenë Kaldrina, ka shumë me qenë Zona, ka shumë me qenë ti. Nuk është hiç me rëndësi. Për çka është me rëndësi, çështë ka motivu drejtoni ose drita ka shumë me qenë në këtë rast. Shumë keq që kemi drita, domethënë keq që nuk kemi drita. Po tash është Majlinda, tash presojmë çka më pas edhe Majlinda Junior. Mirë, po unë mendoj që drejtoni
e ka trajtu në kushte shtëpioke Majlindën që bravo i koft, unë e përshosi shumë gjast mirë, mirë po sa Majlindat jënë jashtë shtëpive, që nuk e kanë një dritan ose një drit, që nuk i motivan si Majlindën. Do me thonë, Majlinda e ka pas një përkrahje, qysh 8 vjeqe, qysh e përmende edhe ti, do të thotë e ka përcjell, mirë po sa Majlindat nuk e kanë një drit ose një dritan mbrapa vetës, mi që diri në 18 vjetë, po, diri në 18 vjetë, edhe ti, pse je e pejës, nuk ma mërmenja që e kini ofë dinë 18 vjetë Majlindën. Kure ka marrë medaljen edhe ti kim shushu krakave. Unë kur kom shku me bostorje për Majlindën, kom shku me bostorje që është kampionja olimpike, po ushtron me qërapet leshta, sepse nuk ka pas asë nxemje në vendin ku ka ushtron. Po, e kemi njoftë edhe ma herë, sepse po them vi prej pejës, jo sepse kam pas informacion për sportin edhe për gjithën shumë. Gjithësësi, unë e thashe dhe Majrës, si kur mos të kishë qenë kampione olimpike, na kishë me shku në pejë dhe Majlindën, kishë me thonë vështë qenë ka një vajzë e bukur për pejës në shta. Unë e mesajin që përdu me dhonë këtu, është, nuk është ishme rëndësimo Majlinda që ka bo, Majlindën tashë kemi kampione dhe shqyqyrë që e kemi një, 2-3 janë bo masasaj, ka qenë shumë inspirimi mirë, që është shumë... Edhe po është shumë rëndësishme se medaljën që e ka pu Majlindën. Inspirimi është shumë i mirë, sepse në mes neve femrave, ne kemi shumë fështirë mu inspiru për njona tjetërës. Do më të na jemi qëto, 5 feministe, ok, 5 feministe që nështë ta jashtë e kundërshtojmë njona tjetërën, që për mu nuk është një gjest në regull. Do të thotë, Majlinda ka arrit mi inspiru shumë, femra tjera cilat apet kam pas suksese shumë të mirë filta në gjudo. Kjo të regon që nëse ka një inspirim, edhe nëse lejohet, edhe nëse i tregohet që edhe sporti, majde Majlinda është një sport që parashit vetëm për bura, se është i mundjes. Sporti mundjes. Dhe nëse kjo të regon që vajzat të cilat merën në sport që nga femiria, nga vizhlia, mund t'jene edhe shumë të suksesme edhe se burra. Për ato e dhe përveç medaljes që e ka prun, motivimin që e ka jo, Majlinda i te kalon edhe medaljen e atë që në e ka qëllë. Ta është e promovimi jemi, pa mrite medalja, qka duhet na me bo si shoqni, qka duhet na me bo si federata, qka duhet me bo njerës të sportit, është me promovu, me po talentin të dikush që mas 10 vjetë ka me pru një medalje. Nuk është më me rëndësi kër e ki pru medaljen. Mirë po, qaj promovimi si promovim, se nuk është promovim me më promovu masi që e ko marë medaljen. Atëherë unë e ko promovu vetën. Do me thonë, promovim është mu me më promovu me më përkra institucionet para prakisht. Se e shuën një potencial, e shuën... Ta shkene medalja, prej familjes fillon gjithë shka. Do të thotë, pse unë e jam sot këtu edhe pse unë e mirëna me sport, është se unë e jam rritë prej tre moshkëve cilë të kam pas një mendje shumë të hapun. Babi jam nuk ka bukë si ndarje për shembul sporti me pas gjini. A e më ka që me lujtë futbol, a e më ka që me lujtë basketbol. Për mu, kur kom dalën shuqni, që aty e kom po që ka dole unë pas në bulizim për njerëzve se s'ku ka normal. Do me thonë, ta është e merë një farë zemrën familje, po del jashtë edhe ta hupin zemrën, sepse ti donë mu përshtatë. Ta është duhet hinë këtu edhe aspekti shoqëror. Po kjo është shoqëria. Mande i vjen aspekti institucional, që se cila e ka një zingjir njëna me tjetërën ku ty të thejnë edhe ti nuk donë mu me vazhdu, mu dokë as ideal, se nuk je e gaqme psikologikisht mi pranu nufka cila ti japin ty në shoqërinë tone në shkollë ti e shumë e thyshme. Është momenti ku hormonet të na ndryshojnë edhe ti e ndishme, i e thyshme edhe dorëzohësh. Do me thonë, qka duhet mu konë në regull është me promovu edhe në përshkolla. Institucionet janë vendi kryesor ku duhet mu promovu sporti edhe ku duhen mu hek stigmatizimet. Një problem shumë të madhë na i kemi me generatat e reja të cilat ishe në rrugë, vajza e djemë, pa përjashtim, duke pi duhan, duke mos qenë asë njërit inkuadrum në për sportet të ndryshme, edhe këtu këthehet ajo rëndësia e madhe e diskutimit për sportet në shkolla. Paulina, nuk është problematike kjo, sepse të duhanit të këtu, pas taj është qështje tjetër. Është qështje që... Shumë e rëndësi, po vetëm duha të falindroj sponsort, sepse pas sponsort nuk kemi emision. Falindrojmë Swiss Diamond dhe Huggies, produktet më të mira në Amerikane për fëmijet uaj që janë në tregun e Kosovës. Zgjendni Huggies, sepse nuk do të pëndohene. Kështë që ne vazhdojmë të këthejmi me emisionin tonë, me temën tonë që e kemi. Musë dhe një hages vëqëm vetëm për tjemë, po blinë
vetë për qika, se jo pak produkte shumë të mira, kështu që ju garant shkoni vizitë djemë. Këthemi edhe për qika, kështu. Paulina, ideja është kjo. Djemët shtyhen drejt sportit. Për djemët është e mirë qenë lufta, për djemët e mirë qenë është dhuna, për djemët është e mirë qenë sporti, futbolli, basketbolli, noti, gjithë qëka që së ndohet me trupin. Me fizikun e ti. Unë për Nala, veç pak për Nala, që do? Jo, ta në barë i pyqen dhe dalja të ku du me doj. Për vajzat nuk është erëndësishme fiziku. Djali mësohet që me fizikun e ti ta sundoj botën, vajza mësohet që me fizikun e saj të turpërohet për fizikun e saj, të ketë tërpë. Dhe kjo është ajo ideja që ndohen dhe largohen nga këto fusha. Mua po më intereson, pse të mos kemi sportet të përbashta, pse të bëhet kjo ndarje? Unë mendoj kështu, në pjesën sportit ku unë e përfaqësoj, bodybuildingu, aty ka kategori të ndryshme. Do të thotë, nuk mundet, kemi edhe kategori të ndryshme të femrat. Është bikini, është wellness, cilat janë kategori që na nuk mujmë me konkuru bashkë. Mirë po, tash, këto vitet e fundit, ka dalë një kategori ku munden me shku qeftë. Një burë dhe një gru konkurojnë bashkë. Në me thonë, Tena ka pas një farë përmirësimi dhe ka pas një farë përparimi që mundet me dalë një qeftë. Pa më varësisht a janë qeftë reale apo jo, mirë po, po. Kështu që këtu ka njësë me ndryshu senet, ka njësë me ndryshu ka pak, mirë po unë mendoj që prej pak buhet edhe shumë. Ka fillu një farë vedije. Po, në Kosovë ende nuk kam ri. Do të thotë, këto në për kampionate botërore ndodhe, nuk ndodhe në për kampionatin e Kosovës apo Shqipërisë. Ka vëjbje që është sport i dytë, sepse në tenis kam pa që ka pas gara me zbura dhe grave, dhe vëjbje që edhe kjo ka filluar të ketë një përzirje me zburave dhe grave. Rita, a me ndonë që ne duhet të jekum që të ndarje? Unë kjo po më duhet, me dit. A me ndonë që grave të matë pa afta fizikisht, a jo? Jo, unë nuk mendoj që janë të pa afta fizikisht, unë mendoj që ne kemi kualitetet të tjera fizike, si dy qënje, njërzore, bura dhe gra, unë mendoj. Nuk jam eksperte në këtë nështë. Në këtë pikë bëhet dhe gjithë shtypja dhe ndarja gjinore. Unë mendoj që biologia nuk determinon asgjë. Nuk janë më të ndryshëm se ne, a mund është mja transplantu veshkat e një grua e një burit, po. Zemrën po. Me qimë po, janë dhe fatë të tjera që s'mundesh. Gjakun po, gjitha po, jo dhe të tjera mundesh. Ta është përfoljen kështo. Jo, ka da që e dhe mitra po transplantohet. Ta është ta kena parasysh. Po, është e vëtit. Që po transplantohet. Unë mendoj, ideja është që nuk kemi një ndarje me fizike, sepse të gjitha ndarje të rita janë në kulturore. E kuptoj, e kuptoj që ka do të thuash, mirë po unë e diku e kam qëlimin që nuk dua ti shtym vajzat të konkurojnë në gjërat të cilat janë të dizajnuara prej burave për burat. Po, ato janë kryetë fjallat për momentin. Dhe unë personalisht kam këtë frikën, se mos ndoshta po i shtym shumë për të... Rita, kjo është argumenti i shëtrive konservatore, kur po thonë, mos i lejoni martesat e njëta për gjinit të njëta, sepse ne kemi zbulu. Jo, jo. Ajo është për ne. Jo, jo. Ata për thonë, zbuljoni ju diqka të re, sepse kjo është i ona. Jo, jo, jo. E njëta po flasin që janë të dizajnume. Nëse janë të dizajnume, nëse janë kryu për burra, atër që i vjekjo. Skush po thotë që janë dizajnume për burra? Ata i kanë dizajnume. Nëse ledoni librin gratë padukshme, pantolona që ne i veshim çdo ditë janë të dizajnuara për burat dhe nuk i plotësojnë nevojat e grave, nuk kanë xhepa, edhe shumë gjërat të tjera. Makina që janë si makina të dizajnuara, janë dizajnuara pa marë parasysh nevojat e grave. E ke parasysh? Kjo desha me ta përmën. A te tërhekme ne të mos vozisim, sepse veturat nuk janë të dizajnuara për burat. Jo, nuk jam për atë. Dhe nuk jam, absolutisht nuk jam strikte në atë të themë mos përzihen sportet. Mendoj që thjesht do t'ju përshtatën nevojave të njëri tjetër. Dhe kategorive që kanë. Dhe kategorive që mund të përzihen. Nevojat janë krijim shëqërorë, Irita. Po jo, zanë. Shiko, unë mendoj që mundësia duhet me egzistu. Mundësia duhet me egzistu. Si mundësi nuk duhet me pas ndalesa. Që aty bëhet kjo
bashkëdyzimi i dy gjinive. Mirë po, tash kur vim të zgjedhja, atyre është një pikpytje shumë e madhe. A e bojmë po, sepse edhe me hypën skele, duhet me pas një mundësi, se nështë ta një gru, dënë me hypën dhe në skele. Mirë po, une i kisha zgjedhë për veti, si një gru, pse mos me shkua një velin drejtus, do me thonë, në për statuse ku ti drejton diçka të madhe njajtë ku lypën kokat e burave. Unë mendoj që këtu nuk duhet me pas në dasi, sepse unë jam e gatshme edhe e kom të mundshme me qenë në të njajtin mentalitet edhe në të njajtin mendësi edhe në të njajtin inteligencë me gjinin mashkullore. Se kur kemi bisedu me ty, Katrina, e kemi bisedu gjërëgjatë për pjesë dhe e mbaj menë se Katrina ma spjegoj një gjë shumë interesant. Tha, jo pëse janë të pafta gratë fizikisht se të rihen me dikon, ta mbizotrojnë dikon fizikisht, por nuk kanë guxim, nuk kanë zemë. Nuk kanë guxim, do me thonë. Kjo mboni mu jashtë zakonisht për shtypje, sepse kjo të regonë për gjithçka është në trurin e njeriu. Gjithçka. Sepse ne si trurin e pregaditun a me lujt me lastëk. Po. Ne jemi të programu. Janë pregaditun për me urejt. Vlera për burat. Edhe pas taj, ne kur të rritë, ne guximin e kemi edhe frikën, e kemi shumë atë teksume. Vlera për burat është të rimëria, ndërsa për gratë është frika. Një grua gjithmonë duhet mësohet friksohet, ndërsa një burë është të tërpëshme që të friksohet. Frigohemi me thy regula dhe frigohemi me thy norma. Sepse e kemi të mësuar. Sepse e kemi të programume, asë mësumer më nuk është. Dikun e kemi edhe në ADN. Do të thotë, për me zhvesh komplet edhe ADN-ën, duhet ne si tash nana të reja, se cila që ka më bu, ka dalë ka dalë, me investu edhe me shpërlo qatë ADN-ën që na e kemi përpunu me mu prej programimeve të vjetra. Në fakt, unë e vesh kur përnallë të programimit e vjetra, unë e vesh për duke unallë pak, se deshta me e thonë pak mahire, për ma se underlidhe. Në të kalumen, me të vërtet nuk ka pas shumë mundësi për të rinjë të cilë ka ndesh me umarë me sport, edhe në ADN-ën apo në kokën e prindërve gjyshurve tonë, është instalu një lloj ideje që prej sportit s'ka kur gjohë. Kështu ka qenë në shoqërinë tonë. Edhe sot, shumë njerëz mendojnë, hajtë se prej sportit s'ka kur gjohë. Po dul një Maj Linda Kelmendi, dul një dikush tjetër, një dikush tjetër, e qërët ashtë për shambull e ki Dënjeta Sadikun, e cila e ka arrit normën olimpike në boks. Edhe pra, është ka me shku me garu shumë largë. Por tashti na Dënjetën, sigurisht kemi me patë të boksu me kategorinë e vetë. Nuk mundeme me patë të boksu me një burë. Kushe të disa? Ajo, mi të shka tjetër. Duhet të përmësej Paulinën. Duhet të pas kategorinë e njëjtë për me boksu. Nuk mundesh një vajzë me garu në 60 kg të garojnë me një 65. Ajo është ndarë edhe me zvajzë. Edhe me zbura, me është ndarë edhe me zgrave. Ja, unë deri tani, kupto, nuk mund të garojnë njërës në start që kanë masë muskulare më shumë. Forës fizike. Sepse ushtrojnë më shumë, Paulina. Merën më sport më shumë. Një djallë, gjithmonë, prej moshës dvogël, është jashtë. Qysh në lindje, qysh në lindje, djemë të kanë masë muskulare më shumë se vajzat. Jo, me beba një lindën, jo, me beba një lindën. Por që kjo nuk do me thonë se vajzat... Një lindën, një beba një lindën. Jo, nuk do me thonë që vajzat nuk duhet me umarë me sport, por që duhet me umarë me kategorinë... Jo që kanë më shumë masë muskulare, po ata e kryojnë ma shpejt masën muskulore, që kjo është avantajë? Që e kryojnë ma shpejt, sepse gjithmonë janë kanë testosteronin, një. Edhe një gjokje, e dyta është, gjithmonë janë kanë të sforcum, të fokusuar në aktivitete fizike. Edhe janë sforcum me bu ngritje ma shumë të peshave, sepse ata janë sforcum, edhe kjo është një programim, është sforcim, kur ty të tojnë ti munësh, po femënës të tojnë jo, edhe Nikofer me pasë ndurë të tojnë, mos e kapë si Nikofer, ndërko sot për shumë sot zanët të cilat po ushtrojnë, po bojnë fitness, po bojnë kapëdiju në yoga, aneknej, edhe po e promovojnë qatë aktivitetin e vetë fizike, edhe po tregojnë sot është ndetë shmash, kemi shumë njek të cilë për dalin edhe po flasin, pëthojnë që shtatë zania nuk është mundje, ju duheni me vazhdu me qenë të aktive. Gjdo femër mundet gjdo sport me bo nëse dalin. Në anën tjetër, na po flasim që kemi gjudiste, qërë për shambull, e kemi Astera Tuhinen, që është basketboliste, që gjithashtu vjen prej Kosovës, edhe është listu në 16-shën e FIBA-s. Pro, sukseset tjerë dhe koshme. Falë që po ndërhyj kështu, po jo, do mëzdo shmërisht kemi nevoj me përmend emra, sepse ka shumë emra. Se në që se ne i përmendim kështu me emra, i bjen që jemi shumë pakt. Që se fillojmë me përmend emra sa femra është e sukses shmesin sport, e në shumë profesionit tjera ka shumë, edhe nuk i zemë fletoria. Na pak ma edhe të temë që nuk i promivojmë. Po se cilja femër mundet me umarë me cilin do sport.
problemi nuk është te këto vajza, problemi është te prind që ja u servojnë sportin adekuat. Që e thash edhe njëherë baletin, ose mund të beqe edhe diçka tjetër, e ngjajshme me baletin, pezom, një patinash. Do më thonë, është e prind që i drejtojnë fmit ka futbolin... I kategorizojnë sportet, po pra, si shumë të rajzë dhe djarë. Ata prind që i pysin fmit e vetë, babit ose mamit, me qka ki qefti me umarë? Shumë jënë të pakt. Edhe kjo është edhe për profesionet, ne e thamë në fillim, është edhe për profesionet që gratin ndjekin, është edhe për gjëra tjera. Po, nuk e di, ndoshta atë këtu dhunë po bëhet edhe ndaj gjemve dhe ndaj vajzave. Po sigurisht dy part është kjo. Me atë që janë të thënë këto për një fillim, do të thotë blen kjo. Problemi mendoj unë është në mënyrën se si rritemi dhe këtë e kemi thënë disa herë, ndoshta unë nuk po përsëritem mjaftueshëm sepse mendoj që janë shumë të qarta disa gjëra ose ndoshta mendoj që i kam thënë shumë herë dhe janë shumë të qarta dhe nuk po i përsëris. Unë mendoj jam plotësisht me ty. Ne djem dhe vajzat i rritim ndryshe. Ajo nuk ka diskutim. Po dua... Ne i motivojmë djem të vozisin, ne i motivojmë djem të ne ju japim botën e jashtme me fizik. Ne ju japim. Kjo është më rëndësishme. Ju japim armë në duar burrave, djemve të vegjël, mendoj ju japim makina. Por vajzat, ju japim jo? Ne vajzat ju japim tenxherën edhe gotën e kuzhinën si pakistan. Pastaj normalisht që kjo ndikon pastaj në zhvillimin e fëmijës më tutje se si ai e sheh veten. Po duhet ta marrësh shumë drejt. Okej, të moshkujt është e shohin fizikun si diçka forcë, mirë po te femrat e shohin bukurinë. Do të thonë, e qesin në pjesën e bukurisë. Kjo duhet mu shqyrtu edhe mu hek. Për shembull, unë kam raste kur klientat vjen buri edhe gruja dhe vjen buri më kallëzon çka mi bë gruas. Do të thonë, një ma limiton mu punën, e dyta, çdo trup nuk është i njëjtë si cili është karakteristikat e veta, nuk mund është, unë aty nuk bëj operacione plastike, unë aty jam për me modifiku një trup cili e ka një gjen specifikum. Mirë, po mu kjo më lenë shumë për shtypje, sepse që kjo është për mu diskutu edhe që kjo është për mu hek për shoqërisë tonë edhe me kuptu një herë për gjithmonë që vajza nuk është veç e bukur, vajza nuk vjen me ushtru veç mu bo e bukur, aty vjen me përfitu shumë gjana tjera, mas pari si sa me hupë. E të na, si promovohet kjo sporti ku unë marë pjesë, me shku me hupë peshë. Unë e gjithmonë thamë, pse me shku me hupë peshë, përderi sa ti vjen me fitu diqka, ti automatikisht për programon edhe trupin tënë që unë përshkoj me hupë diqka. Aty vjen fiton kondicion, aty vjen fiton pak serotonin, të rritet hormoni i lumturis, aty vjen edhe ja jep një orë vetës. Do me thonë, nuk shkon veç mu bo e bukur, kjo është shumë gabim. Ka shumë raste kur edhe vit mu bo e bukur. Prap, po edhe e kanë edhe presion atyre burrave që na po tentojnë mos me ju. Edhe e kanë presion në fakt ata që shkojnë në fitness zakonisht shkojnë sepse o kanë shtuar peshë, nuk ndjehen rehat me trupin e vet, thotë. Mirë, po ajo duhet me qenë çështje e jotja personale, mos me leju askush tjetër me prek se një imazh secila e kemi në kokën tonë çu shdojmë u dok. Nuk ka lidhje a don u dok 80 kg, a don u dok 60 kg. Është me rëndësi mu një rahat. Imazhin ton që ti don me kriju për veten tonë në pasqyrë, që ti edhe pasqyrja jeni përballë. A më shumë e rëndësishme tregu që na në Kosovë me të vërtet nuk e kemi të promovuar sportin e grave vajzave. Këto e tha edhe Toni, edhe tha që kemi nevojë shumë më shumë e i promovue, po është në disa pjesë të statuseve të tij. Po jo, veç po duam të thonë se dikush që punon me vajzat, Paulina edhe po e thekson. Paulina edhe një herë se ndoshta i merrtëm borxh Tonit, kërkush nuk ka për Tonin, mos respekt, kom respekt që ai është marrë me vajza dhe i ka shtyrë vajza të drejtim. Është një feministë në këtë fërfune. Absolutisht, ajo është në... Aja ka punë një punë të mrekullueshme. Por nuk mund që ta qesin në pa, nuk desha që ta qesja në pa, në atë moment, kur po flisnim për një vajzë cila ka thyr shumë barriera dhe shumë gjëra të tjera. Kjo është ideja. I kanë thyr së bashku, ndoshta më thonë më mirë. Gjithsesi, po duhet që një grup tani burs mundet me vogël çova. Po mirë, bre, nuk po kam mund të mëson dikush tjetër, po e Bajlinda ka thënë. Okej, pse duhet të bëj çtu? Çtu më me. Unë po mendoj që hiç nuk duhet me pas një ndasi në këtë aspekt. Qash duhet me qenë të relaksuar, ma ndje sa që mos me po asi bur, asi gru. Thjesht, ne jemi njerës. Unë kisha dash me po asi njerës.
njerëz kur bashkëdyzojnë diçka, kur bashkëpunojnë diçysh, atëherë gjithmonë ka më kon. Prandaj nuk më jam ndo suksesi si aty ose aty, por a depo. Unë po mendoj që është i përbashkët. Mirë, po nuk po mendoj që është pse është ai burr ose kjo grua që e kundërta. Unë po mendoj që nëse krejt bëhen si dritoni, edhe krejt për krahin, ç'ashtu. Ne kemi dëgjuar shumë fëmijë në këtë farfushë që nuk kishin me bashkë. Atëherë nuk kishte me pas shumë ndasi, sepse përderisa ai e ka ushtruar një vajzë, atëherë këtu veç po shihet qartë, nuk ka nevojë as ti me cik që ai nuk e ndon sportin në gjini. Unë po du me theksu diçka që më la shumë përshtypje, që në Kosovë vajzat e kanë bërë një klub të rugbyt. Mati, që është sa vite është? Është shumë vite, por është shumë i papromovum. Për shembull, është diçka që unë sot e kuptova. Po, edhe aty mund të ndeshku të gjeneratave të ndryshme. Edhe ideja ke që kur e pash një video aty në internet, më la shumë përshtypje mënyra se çysh luishin, kushtet në të cilat luishin, edhe ndoshta çaj entuziazmi i madh që e kishin për një lojë e cila në Kosovë nuk është e popullarizuar. Edhe prapë dalim te ajo që kur vajzat duan, ato munden edhe nuk ka as edhe një pengesë të vetme me thonë që rugby nuk bëhet në Kosovë. Edhe në Kosovë po bëj karat. Ajo shiko, nuk ajo ka fuqi ma të madhe, as nuk ka forcë ma të madhe, se ma shumë se sa një dëshirë, ma shumë se sa një inkurajem. Asni gjë nuk mundet me të ndalu kur fuqia jo të brendshme del jashtë. Do të thotë, fuqia brendshme na muj me qu guximin, mundemi me qu... Exact. Po, guximi është një prej... Kryesoreve. Po, një prej kryesoreve. Vetëm që mësot guximi vajzave, është si që mësot djemve. Ja, për shumë gjona, jo vetëm sporti, po shumë gjona kishim me undishu. Dresta me marrë dhe një shambull që ngëll, sepse për mu është sportisti jam i preferuar Cristiano Ronaldo. Dhe ajo është ajo është Messi, kështu që gjithë jemi gjithë si opozitë. Edhe ajo është një prej sportistëve më të mirë në botë, i cili ushtron më së shumti. Dhe fiziku i tij është disa vjet më i ri se sa moshën që ka për shkak të ushtrimeve që i bën. Pra njihet një prej njerëzve më të mirë sa i përket ushtrimeve fizike. Ndërsa në anën tjetër Messi është një lojtar i cili është shumë i shkurtë saj dhe është më i paushtruar, jo i shkurtë. Domethënë jo i paushtruar total. Ai është një 70 Messi sa ka përshtypjen, edhe Cristiano Ronaldo është një 86 dhe është jo fizikisht sa ka ushtruar Ronaldo. Por i ka 6-7 topa të artë, ka dalë maj mirë pak se Ronaldo. Kjo për i bje që e franova me gojtem. Po, kjo për i bje që kur ka e mrejshme, rezulton jashtë, pa mbarësish gjinive. Rezulton jashtë dhe nuk lidhet kjo vetë me muskuj dhe me të gjitha to. Pra, gërat mund të jenë me të mira. Vesh lejo janë i fmive me zgjedh ata që ata dojnë. Edhe këtë këto që ka ne jemi të i folë sonte, ndryshojnë gradualisht. Ndryshojnë me kohë. Unë po insistoj që ne mundemi të bëjmë një sport të bashkë. Me sportin e tyre të preferuar për veten e tyre. Çka kishe dhënë zonë me pas një sport për bashkë ku ti kishe garu me një grup? E kena patinazhin, po. Zonën, po më zdi pëse po më interesan të ashtë për momentin. Në shetari, në gjuajtje. Ka? Jom shumë e sakë. Unë po të qenë si këmi në shetari, shumë e sakë. Edhe në tenis, unë thash, kam pa tenis. Kam pa tenis, ishën sportistët më të mirë, teniserët më të mirë dhe teniserët më të mira bënë një garë që fitun teniserët dhe pra nëse munden e tenis, edhe në futbol munden, sepse ka të bëjë thjesht me kondicionin fizik dhe që lagu dhe unë të doja të shuja një Kosovare Aslani të kësaluan me Cristiano Ronaldo, pse jo, unë mendoj që është e mundshme. Unë mendoj që kote fundit ka filluar të jetë shumë trendi sportet luftarake, sidomos të vajzat për mbrojtje. Nuk e din qofse e keni vërejtur, ka shumë kurse vetë mbrojtjeje, që në një mënyrë karate, edhe ka dhe një tjetër që s'më kujtohet emri tash, është një shumë specifik, që është goxha i rëndë si sport, që vajzat kanë filluar të bëjnë thjesht për shkak të vetë mbrojtjes edhe për shkak të asaj që nuk janë të sigurta në ambjente publike. Dhe edhe kjo është një shtys, sa do që vjen edhe ka presion nga një gjë negative, është një shtys pozitive nga aspekti që vajzat po fillojnë sot më tepër të përfshihen në sporte edhe më luftarake se sa atë që jemi mësuar të shohim. Unë punis në edhe nga gjenerata e vajzës tem, tash, unë e gjithmonë po e them gjithë miso, na jemi gjenerata që duhet me put zingjirin, që atë zingjirin e edukimit të keq, pra që me mësu vajzat
që ju mundeni me bo sport, me bo dhe çka do që ju doni me bo. Për shembull, po nis natë noti, shoh shumë vajzat, gjeneratës vajzës tem që dojnë me bo natë dhe shkojnë në përkurset notit. Ki të tjera të cilat dojnë me bo gjimnastike dhe ishe në kurset të gjimnastikes. Pra situata nuk është si kam bet bashkë aty, ku tham ne që gjyshërit ton kanë thonë hajse s'ka kur gjë për sportit e mos u merrni me atë punë, por që na si shoqëri e kemi bashku. E kemi edhe një problem. E kemi një problem të që ky promovimi te promovimi i vajzave. Arsyeja pse unë përmenda emra është që gjithmonë përmenden emrat e përvetshëm të burrave të suksesshëm në sport. Prandaj unë këtu me atë çka kam gjetur, sigurisht që ka edhe të tjera, deshta me përmend emrat përveç, sepse janë ambasadorët më të mira që i ka pasur Kosova prej pas luftës. Pra suksese që i kanë pruar grot në sport në Kosovë janë pranu edhe për vetë burave të cilet sot të ledzu e poshtë që thëshin se cili për tyre që janë gratë vajzat. Po qysh mos me pranu ma i linda kelmenin, cili burgu zë me zonë me thonë njën s'ka kur farë suksesi. Po mirë atërën. Dhe s'kam pas qare, se s'ta pranojnë heq. Po mirë po shumë mirë që s'kan qare. As nuk i interesan. E tu tje që ka do të me bona. Herën e parë, kur ka arme medalje, kërkush nuk ka dalë, as gazetar me pritën. Mungesa nga një përmën, ka kemi një mendem për mbëllës pisi cilës dhe të dhja. A ka sport i gjini? Kjo është pyqja? Absolut jo. Sporti nuk ka gjini. Sporti ka veç dyrt hapuna, veç mundësi. Dhe guzim. Dhe guzim, ajo fuqia e brendshme me guzume dalë jashtë. Do të thotë me guzume thy norma edhe regula. Pa e thy normat, pa e thy regulat, nas një aspekt, jo veç në sport, por nas një aspekt nuk i me qenë i përmbushën, është ta. Pra, gratë janë të afta, ta bëjnë gjdo loj sporti, t'jenë prezente, vetëm të kejnë guzim. Vetëm të kejnë guzim. Edhe qka shumë rëndësi, që unë nuk do t'japi këtu rëndësi, për mu përzi një moshko dhe një famën, adin, nështë ta najherë duhëm i vesh mi këshur milion ata në kategorinë e vetë, në kategorinë tonë. Edhe mos mi dhonë shumë zërë, na mi poftes atyne, pse nas jemi pjesë atyne, po une po mendoj që ka ardhë kuha ata me thonë pse nuk jemi na pjesë të këtyne grave të furta, që vesh këto po sjelin medalje. Kështu që unë, këtë herë nuk përqoj dorën, mi thonë, apo merë një mu, po përdu me mazgat dorën që me në marë ata neve. Rita, a ka sport i gjini? Absolutisht jo, unë thash prej në fillim, si profesionet, si sporti nuk mendoj që kanë gjini, unë mendoj që duhet ti shtym pak më te për vajzat, ti motivojmë pak më te për vajzat, të mos i limitojmë, sepse ne vajzat i rritim me limite, mos folë, ti deri këtu e ke limitin, ti këtë mund të bësh, këtës mund të bësh. Ne këto barjera, si ti thyem, pastaj vajzat mendoj që do jenë shumë më të motivuara edhe në sport, edhe në profesionet, edhe në gjithë jetën do të kenë pak më të mirë në përgjithsi, sepse nuk do i kenë këto limitet. Ne na merë shumë ko që programimi që na kam bërë dhe riprogramimi si vajza, në mënyrë që ta mësojmë vetën që ne mundemi, në mënyrë që pas ta edhe t'jemi të sukseshme. Paulina Shingëll? Si gjdo push tjetër, që mundet femra, mundet edhe në sport. Kështë, për gjdo tem që ne e flasim këto, ne themi që femrat mundën. Sepse mundën. Nuk e themi për me thonë, po sepse mundën. Njëjtë edhe për sportin nuk mendoj që duhet me thonë. Që o ka dhe vëmë pozitën grave. I kësha ullë print pak, kësha folë me print. Edhe mi thonë, leni fmit me i zgjedhë sporte që ata dojnë. E tash mu më lejoni në fund që të jem pak lokaliste, të gjitha këta emrat e vajzave nga peja që unë i përmenda sonte edhe kanë arritë shumë suksese në sport, po du me shërbysi motiv për gjitha ta prinder të cilët në shojnë sonte, edhe dojnë që vajzat e tyre me i shty edhe me i bo emrat që ndoshta unë i përmenda ose edhe shumë më tepër, sepse synime gjithë mund dojnë me qenë më tepër se ato që ka në thamë sonte. Unë po të dhëmë kështu që sporti nuk ka gjini, gratë dhe vajzat mund t'jenë ashtu si që janë edhe burat, asë futbole, asë basketbole, asë ndonjë një sport tjetër nuk ju takon veshjuve burave pra, do t'jemi prezente, do t'amarrim edhe këtë skenë, do t'amarrim edhe këtë hacirë, ne shihemi javën tjetër, natën e mirë.